motra, gëzuar me dugagjinin, gëzuar me Kosovën, gëzuar me lirinë, gëzuar me gjithë shqiptarët kudo që gjenden në botë. Gëzuar. Të prita që nuk vjerë dhe në lehë.
Tule! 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 O Tule! Sune zjojna! Na ka hu! Smujna korme zje, të ne di! Qërë të vërësi i rimatë? Ku më në gjo njeri këtë Tule? Unë ku mu 50 herë njerë dojnë në kanë qunë shmirë. Aj, vrële, mosë bë post pesimis për zotin. Tullja krytë atlas e ka, gjithmonë 500 geografi. Inshallah gjo një banesa dhe një. Po shfarë inshallah gjo një banesa dhe. Tule! Ku je mëre? Tule! A di shka himos tani. Edhe në hupëshim, e gjojmë Tullën, e Tullja në qënë është të bërë. Qysh bre po, Po qëfarë së është kur konë Tullë? Hajde, mështë. Tullë! Si s'po ju vjenë fort kështu të përtitin në mes ditës. Nuk halizojmë, na nuk po përtasim ty, parë zotin, po pelipim Tullën. Apo ju duket vetja qeni në malj? Qka në malj? Ja, mu pas konë në malj. Qërë, ishim upit? Qërë, ishim qilla. Po të koka mazise malj. Po këtu mazise malj, se në malj s'kish pas problemu në malj ti, sa gëri ka malj. Po mira, a keni humb ju vet, a po jeni duke e kërkuar dikën që ka humb? Oj, zoj, na po lipim Tullën. Na jena humb vet, ofte vërtes jena humb, po lipim Tullën me nga këtë të shpia. Edhe Tullja na ka humb, po tash jena humb edhe na, e kështu që... Po mirë, edhe mua më ka humbur vajza, 17 vjeçare, bjonde, me sytë kaltër, e bukur, e gjatë 177. Mirë po, nuk kam dalë kështu në rrugë si kur jo të vërtesë. Mirë po, në mënyrë të kulturuar, bashkë me shokun tim, e kam paraqitur në polici, e jo kështu si ju. Olam, a di qa, a pe ljuna na Tullën kretë? Po shkujna mas kësaj zojë se pini mujna me gjithë qikën. Ha? Shumë mirë ki. Hajde. Ku jeni mërë ju dy manikjena që dësa hatim të uprit? Ku jeni dejtash? Uj, më të ru manu taksi, për që ato vanu me dhe na. Qëri, unë në kom da në shehër, në kom kësehna, e jë zëpit me taksi. Ku jeni kacijat? Që shdëni me punu, kështu kejtë deshat, sfilës, kejtë Versace, ku jeni kacijat? Që shdëni me punu kështu? Mërë me punu, me kacija smojtëm se taksi nuk i mërë të kacija. E mire tash, që shdëni me grushta me e këdhëjona? Vëllaj, të s'kemi kacija. O, shpirë, të i zamë, o, kësim. E shoshë, nga, na, ketë kujtum që kishëm jo kini kacija. Aha, malë, po ta qaj malë dinu, ne? Po të për qka dreqit ku marë t'i këtu andarë së mi orda? Me punu, me hin kanal, o, shoshë. Mësë po më rreni ju, mësë një ordi ju për nëjë sen tjetër, e? Po, shë bukën me qelë kanal. Kolegë, të rritë njëra. Po, mëtë kanë marë, ka cijatë si kanë marë, e zëpë, i rëjë, zëpë, i shumë. Allah, Ilja, më gazoni që atë një me bëjë, qëta është pa ka cija? Allah, e kretë këshëm ju keni ka cija, pësë s'keni ju ka cija? Menoni, menoni, se ju kitë po më doke që për një pun tjetër i një orë, pa që orë për nëjë pun tjetër, ka zoni si njerë që hina mre Në po rrimë në kanal, vesa ju gjoni kacijet po rrimë kanalar, po do që është një bërë? O, pa shabukë, naj në orë në qirë kanal. E. Preta bëjt që tu i përci impulsa në mobil. Alo, qa vën? Alla hile ku ma njohë të zonin pa full hit. A të ka do lumri ama të në mobila? E. Kësi, o Rom, a di qatë thira? Jënë orë të ati pëntot, po jënë orë me hinë kanal, po si kanë morë kacijat. A më një vjen beti kacija që të sa ora? Bizija? Shumë bizija? Po, zëtë, në qa me bëhë tash? Dhe i mazite? E mazite e maizja? Hajt, pra, pëllet presin, faj ty në! Hajt! Kacija të vinë mazite. A më në, e qa me bëhë në, në qa më pështet? Ska mu pështet na dhe i sa të vinë kacijet? Jo, pështetu një na i sa në tjetër, zdo me thonë veç më bështë kacijës mu pështet. Vetë keni fajnë. Po. Thank you.
u ljove burë. Që e Napoleona, a ju buri fort? Që a e mirë, ha? Mirë, ti si e? Që e Napoleonës? Jo, jo, veç dhe 17 vetë diqka. Vesh urma, falj. A mos ki me Milan janë 100 marka hua, po mduhen. O, për lirë, po vjen kezmis. Hit s'kom me veti, hit, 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 hit. E, të shpia? Të shpia? Mire kom grujen, fmit, mirë, janë familja mirë, krejt mirë, jo mirë. Falem mirë, ditën e mirë. Ditën e mirë. O, Zot. O, Zot, qëfar si? O, Zot, qëfar goje? Qëfar hune? Zoj, më falje. A kini mundësi të vini në atelen time ta bëj një piktur me juve? T'ju vizatoj kështu si jeni e bukur e mrekullueshme. Të më pikturani? Po. Pse? Unë nuk jam modele. Urnani? Unë nuk jam modele. Po dhe unë nuk jam piktore. Ure babja dhe djajtë më në shpejtë se krejtë shoqë që të mbrikë jashtë. Ullu! Cili është ai djalë që të puthi sot në rrugë? Në cilën rrugë? Qysh në cilën rrugë? Po mirë dhe kujtoma në cilën rrugë, tregoj me kom kom qenë. E mërë që, a do të martohësh ti ndonjë herë apo jo? Masi veç e qele këtë muhabet, ku s'kam kom. Po, babi, kom vendosë, po du mu feju. Me ken kësa here? Me agronin. Me debil? Me të që tërë parati lëve për kafeni? Me të manjek? Kur? Për kondra, zi. Agroni është bashkë maj mirë i pikrejt këtën e tjerve. Agroni është i mirë, është i sjellshëm, është i kulturum, e bile është edhe shumë kursimtar. Kursimtar? Po, kursimtar. Që e më një rast, për shambull, sa herë që të shkoj të ajmë banes, si të hy brenda, a i me një Tumë babi se shkova. Ditë tona ku nam bërë
që të ardhdo Vend një ditët plot fare Kur më tojshë veç mua anke Mos harose të kam premto Përveç të jetë që të ardhdo Përveç Shok, i dihur do të
zemrës, eja nuk i thot, eja nuk i thot. E një shokte mi, ko të ti cakroj, dua son të pran t'juke. O piva, o s'piva, son të mori shok, i di hur do të je. Kafe? Që të brem kanofë. Me pikët kafe, nga dalë me pikët. O bre, po, bre, po, po. Nuk bën pa kafe, o djallë. O e di, bre, po, hitë qëmë të piqë e sa, a di pëse. O, e kom një problem të madhë. Ha? As po di ka më kop, as po di ka më janë gjitë, as po di hitë qësh më janë njës, po që për kanë të. Ka dalë, morë, ka dalë. Për që punë ku më të të. Pjeka, pjeka, pjeka. Mira, mira. Ashtë e mirë. O, qëre, këm një problem malë, s'pë di bre, kur kujt me ka dhru, thashe e di si tip një manë. Pa, normalisht. Ti e kësha vlam një manë. Kështën. O, s'pë di qësh përshkën shpe, hina shpe, kur për një shpe, qka me pa gru me një fëci temin, për mi. Kuku, po zhik ma kërë nuk esh, njeri ma kërë s'pë një kërë. Të më sëllë me me dhonë, të më sëllë me qytetë, më trutë më dëllën të komë, të komë të më dëllën të trutë. U të ranova, thashtë ta, pevraj grunë, pevraj. Penzirë janë t'i me vraj, kur të që gruj, aman zame, qka ki, kele, kele, kele. Aman ma bre, qysh me vraj, tha, ti shkën bërë, tha. Unë e tha, tes, tha, kë, ma gari, tha, kë shuk jam, tha, gjona i gru tjetër. Tha, kanë bëshme për buqë. E me nova, ma mirë ma qitë, tha ullë, brem, qëtë sunë të qysh, tha ullë, te pina kaj kafe. E pina kaj kafe, u qëtë sova, mirë. Shkuna s'mi avë, apet, njëtën pëst, njëtën njërë pisha, kuku, kuku, u tranova, thash kësaj herë, thash pja fali grusë, se gruja gjami, të munin të edhe, si të pulës. Sa se, thash për mëroja qeni, a i ka fajet. E për cërë altim që a drejtër i lëjtë altet. Të shuaj, a ma. Gjysh, tha për të me mëra mu, tha. A din, tha që i hinë bërë, tha 20 vjeti han, tha, kolbësh në përburqe. Tha, mu mëra, tha, a kjo, tha, nusja jo të gjona i burë tjetër. Ullë, tha, pini kafe, ka dale qëtësovë. Ullë, e për të me ka kafe, u qëtësova. E a që shtu. Shkumë 2-3 ditë. Apet. Ho. Mësëllë të ka mësëllë. Thash kësa here vendosa mi vratë 2 ditë. To qënë 2 ditë. Ma. Aman zaman qka ki posha të posh këta. Ma. Tha qysh ta bena vratë, tha ti neve, tha na shkujna në gjenet. Ti shkën, tha më fertë, ja nesër të më shtinë në histori, ta se, tha zbën, heq, kur qysh, tha ti kolbësh apet në përburqë, ka u bukra loa, qka me bu, qka se, ullë, pije një kafe, qëtë sau, e pita një kafe, e u donë, tha që bërë. Ti pas ke vëbro mirë, mërë bu, se ke vëra kjo, se ke vëra borë, ke shpëtu, ke dalë, tha që bërë? Po, po, bre, po, unë atë punë, pe di, unë s'po manim për atë punë, heq. Unë e se kam aty problemin. Po e kam problemin që tërkun, unë e kam problemin të kafja. Se u mytë atë u pi kafe. E po të nga vlogë, mështë për më kopë nëjë zamëra, nëjë sena, trupë për më të lashitëna. Thank you.
tjetë. Drejt kuptimit të së vërteta që i e kuptim kërkesë. Si ime të dëtër me mundime dhunime, si për dhe vetë jeta ime e rrethuar me trishtime. Në shdo anë, në shdo kënë, në këtë vend pa qëtësi, ku nuk ka drejtësi veç du në robëri dhe e pyës vetën varë. A jemi të malkuar që të vuajmë të dënuan nga asyja të harruar vetëm paradokset ne. A që nuk ka kuptim i lodhur e jetaj, jetën në rëndën vendin tim, por jo. Nuk më rëzan, nuk më zbrot këllo dhe e dhëtë. U kalita me hidherine, kështu jetoj që jetë më të parësat. Ti po unë bosh, kjo jetë, nuk len gjë paliri. Shpirti imi e tërpore, së ngrej zërin për drejtësi. Nesër rakëm djesë, nesër merë fund me. Nesër agon djeli.